Përshëndetje të nderuar miq dhe mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Jemi drejt për së drejti nga studio numër 1 Radio Televizionit Publik Shqiptar dhe në Radio Tirana 2. Dhe po prezentojmë një herë panelin tim, Suada Daci, Anajt Kaloti, përshëndetje, mirë se në erdhët. Shëndetje, shëmë kombinuar me Kunisha. Në të majtën time, Andja Gjunga, aktore, regjizore, përshëndetje, mirë se në erdhët, kënaqësi, dhe Sara Karaiske, gazetare, analiste, e hu, nuk e hymë me ty. Me gazetare, lumturohem unë. E mbyllim aty. Mirë se në erdhët, kënaqësi që kemi këtu. Përpara se të nisim temën e sotme, në fakt do të doja të thoja që kjo është një ditë e shënuar për gjithë shqiptarinë, sepse sot festojmë pavarësinë e Kosovës në 15 vjetorin e saj. Shpallja e pavarësisë së Kosovës është bërë në datën 17 shkur, siç e dimë të gjithë, të vitit 2008, në orën 15:39 në kuvendin e Republikës së Kosovës në Prishtinë. Në një mbledhje të jashtëzakonshme ku merrnin pjesë 109 nga 120 deputet, Kuvendi i Kosovës një zëri shpalli Kosovën shtet të pavarur, sovran dhe demokratik dhe në fakt sot ku ka më bukur se sa ta festojmë dhe ne në studio dhe t'i urojmë të gjithë vëllezrit tan dhe motrat në Kosovë dhe kudo që ata ndodhen gëzuar pavarësinë Kosovë dhe të lulëzoni, si që keni bërë këto 15 vite, jeni bërë një shteti jashtëzakonshëm, keni arritur të bëni faktor në Ballkan, keni zëri është dëgjuar shumë fort dhe jemi të gjithë krenar për Kosovën. Mirë, kthehemi tek temat tona, sigurisht, dhe kthehemi tek Andja, të cilën e kemi të ftuar në ton të parë, dhe Sara ka ardhur para në fakt sepse Anajti ka ngatruar orar. Më tha që isha në 4 gjysëm, po isha që isha. Mirëqenëse da Sara Karaiska ka qenë tërë jetën e vet, së bashku me mua krah për krah, gazetare kulturore dhe nuk e milon shfaqje pa mbuluar, në takojnë që sot ndoshtë të flasim me Andjan për pjesën e saj më të re që ka vendosur në teatr. Po ta lëtë të përshyren, sepse edhe e ke parë shfaqje. E kam parë shfaqje, në fakt është aktore në këtë shfaqje. Shfaqje është Labe Visitor, ka si regjisor Vasian Lami, një super aktor, dhe interpreton kra Genc Fugës dhe Luiza Gjovanit, aktorja ime e preferuar, Andja, dhe gjitha përsa. Me gjitha to, arsye pse unë e kam ftuar Andja në është sepse ne kemi pasur një dritën, për shortin e saj, pak muaj më për para, që ata kanë luajtur, shoku kjo dorë, kanë luajtur të bashku gratë e Kazanovës, por në fakt ka më shumë se një vit e gjysëm që Andja në unë e shikoj gjitha ndekë, kështu që meriton dhe që të kishtë sot një biset të gjatë dhe një profil, që unë kam bërë një profil të shkurë, por ne do ndalëm me gjatë. Me gjatë, e e ke përmendur pse ke përmendur? Edmond Ua tjetër. Ishte një super shfaqje dhe ajo, domethënë të dy me Indritin. Si di, keni bërë një hamë, justi ndaj ndot tani. Ku ju fillon aktori, ku ju mbaron regjizori të dyve bash? Jo, ne kemi punuar edhe më përpara me Indritin shumë kohë më përpara, unë kam qenë regjizor Indriti aktor. Pasunimi i parë se regjizor ka qenë te shfaqja Edmond, po gjithsesi nuk është se gjërat ndahen me thik, sikundër se edhe me aktorët e tjerë, domethënë. Unë nuk kam regjizore diktatore. Jo, në përgjithësi ky zëri im e kam pak si të veshur, e kam kështu si Aleksandër Gjoka. Ta nisim pak që nga fëmijëria. Ke lindur në Tiranë, po ke jetuar në Durrës. Unë jam lidhur me muzikën, babi jot ka qenë një nga kompozitorët më të dashur edhe ka shënuar muzikën e lehtë shqiptare, po atë të fëmijëve, kështu që kishte një foto me piano që ku kishte në vogël. Në shtëpi aty. Po si ka mundësi që nuk bësh dorë po muzikë apo? Unë kam bërë 8 vjet piano, po unë duke qenë një tip shumë i lëvizshëm, nuk rria dot të studioja se piano do të studiosh 3 orë, 4 orë në ditë, domethënë. Edhe sa ti digja pastaj vitet kod duke marrë me një gjë që nuk rria dot gjysore dhe pastaj ikja. Më armëndin se çunim duhet ta lej piano në këtë rast. Po e ka qenë? Ja, po i bie. Po ja, i bie. Ai është shumë bravo. Shumë jashtë karakterit tim, domethënë, edhe prandaj e lash, po në ato 8 vite që kam bërë, kam qenë shumë e mirë. Thonë që shërben, po nga pikpamja ende. Thonë që shërben shumë për inteligjencën piano. Kultura muzikore është shumë mirë për çdo fëmijë, edhe disa vite që ta marr. Muzika, po themi ajo disiplina që fiton aty, sigurisht edhe më shumë. Po më sa duket tek unë kjo disiplina. Nuk funksionon dhe shumë mirë ndoja këto. Por në pjesën e teatrit, aktrimit, ku sigurisht kërcimi, manipulimi i muzikës, të gjësh, unë kam pasur dhe pjesë të Oscar Wilde, për shembull, që i bia pianos, edhe këndoja, që kështu, na të shërbeni është mase shumë, sidomos në artin tonë, të më thëmë. Dhe pasaj si shkëfjeri dëshira për akademin artëve? Qërë vogël, kam dashë, bëja kështu Miss Lagjen, bëja kështu skeqe, imitoja Zef Dejden, më akuzuan që e dashë misin, shë jësë ngushtë.
Që në tete tete, kjo pun, më akuza që këshu. Ja dash më të bukur, s'me të ndrejtëm, po pavarësisht që është që angusht. Gja, hello. Edhe... Po piano është në shpi, piano i babit. E kja akoma, po? E kemi shpëtuar, me zi e shpëtuar në piano, se në basera tërmeti, edhe palati do shëmbej, edhe dy dit para. Mami duke qenë dhe vetëm, nuk ishte dhe mundësie dhe jemi nisur, jam nisur me vrapë nga Tirana, se do shëmbit nesëme. Dhe më ndimuan të gjithë kolegët e teatrit Durrësit, të gjithë prapa via erdhën ata dhe më ndimuan në zbritëm. Momentalisht është teatrit Durrësit atje, deri sa ta marim tani prapë në shpinë e re që për ndërtohet. Për ndërtohet. Me gjithë atë e pjesë e teatrit të Durrësit, që prej viti 2008. Po, që nga gusht e viti 2008. Jam prisë trupës, trupa sa ka ardhur është rritur, është konsoliduar. Në fakt aty në Durrës kam bletë një dorë aktorësh jashtëzakonisht shumë të mirë. A dhe keni bënë shfaqje vërtet shumë të suksesshme, domethënë ne kemi patur disa herë Driadën Dervishin, po dhe shfaqje të tjera që kemi folur këtu nga teatri Aleksandër Mojsiu. Duket sikur Durrësi s'po e lëshon teatrin. Kam unë një ide pse ka ndodhur kjo. Po, se ka shumë artistë të shkëlqyer që për arsye ndonjëherë edhe mos marrveshjesh se të konjunkturave. Nuk pranohet teatri atje. Shikoj, unë nuk duhet ta mendoj kështu. Unë duhet ta mendoj që teatri... Unë se mendoj, unë e di. Ja, ta them unë dasare, se unë të ndoj t'i shumë që ratë më rozë. Unë mendoj që duke qënë se mosha për të dalë në pension e artistëve është rritur shumë dhe një pjesë të madhe e tyre janë në teatri kombëtar, nuk mund t'i heqin para kohë për t'i hapur vend të rinjve. Mirë, kjo po është. Po qesh, kjo është një gjë që mua më dha mundësia për të punuar te teatri kombëtar dhe unë thashë jo, që kështu unë me teatrin e Durrësit nuk jo, sepse mendoj që ka projekte pastaj brenda që mund të jesh gjithsesi në teatr kombëtar me anë shfaqjeve, jo domosdoshmërisht me rrogë. Unë mendoj që të rinjt kanë një problem, të rinjt sa dalin nga akademia të gjithë synojnë teatri kombëtar. Ndërkohë në vendet e botës domosdoshmë nuk ndodh që ti sa të mbarosh shkollën të shkosh te teatri më i rëndësishëm. Si ka ndodhur me ty? Si erdhi ky kapërcimi? Jo, unë kam mbase mbarova shkollën, unë jam durrësake, më kupton, lindur domosdoshmë në Tiranë, por rritur në Durrës, gotë Durrësi, që kështu mua më takonte le të themi në një farë mënyrë që të punoja aty dhe unë punoja me kënaqësi se pria te mami, te babi, te motra, te halla dhe punoja që kështu. Madje e Volga është vendi sa i preferuar, ti do të thuash pse? Sepse për herë të parë aty kemi shkumbyer puthjen e parë në 13 janar 2001 me Indritje. Sa dhelli pas ke hyr, moj ku e ke gjetur. Nga intervistat të tua. 13 janar 2001. Ne kishim disa, kishim 20. Ne ishim fakultetet, kuptoti të gjithë, se ne jemi diplomën 2000, ishin erdi kjo e reja aty në shkollë. Mise dhe punoni. Shkoni në shkollë dhe punoni një gosisht. Ne jemi diplomuar 2003, ishin në 2004. Të gjithë, të gjithë. Dhe dhe bukra ka qenë, ne kishim 2-3 muaj që pinim kafe, kësu, edhe një Indriti ka halën në Durrës, dajnë, ka njerëzit e vetë, edhe që nga i moment filloj të viziton të më shpesh. Më shpesh, të ishe tja, të jo për halën. E dhe themon, hajde se do të nëzirë shëtitit në një vënd shumë të bukur. 2-3 muaj në kafe, pasaj u putë. Si që ka qenë ajo go? Pas kanë zjatë më pak se Luizi me kja. Dhe do të qënë në një vënd shumë të bukur, që është me mermerë, nuk e di pse më doli fjala mermerë, edhe unë nxirin dritë nga Volga, po Volga atëre linte shumë për të dëshiruar me ato betone dhe kështu. Një dritë që priste mermerë, ky është ky mermerë, dhe që ata i vëndi me leshterik aty në dritë në hëngës. Shumë shëtitje, shëtitje. Edhe sot keni një familje shumë bukur, bashkë me dy çuna. Po, kemi një bom 22 vite bashkë, kemi dy djem, Amelin, që është 15 vite e gjysë, më është në vitë parë të Petronini. Kemi dhe Manun, që është në klasë të dytë, të një shkollë private, që këshu... Ja, kështu. Ore se ka njësur shumë rozë kjo... Biseda. Tani të kesh burin partner në jetë, në skenë, a është mirë apo është keq? Sepse 99.9% e njerëzve që jetin në profesione kryesisht të kundërta në mënyrë që mos të jenë gjykues karshi njëri tjetrit apo të mos të kenë të njëjtat orare, të njëjtat impenjim. Është diplomati 176 të teatri që thotë dy njerëz nga një familje në një ndërmarrje. Nuk lejohen në ndërmarrje. Jo, si jemi në një ndërmarrje, po jemi në një profesion, është edhe mirë është edhe keq. Po është mirë se ti shumë gjëra i skipon, domethënë një marrëdhënie që duhet ta krijosh me një partner të ri, ti gjake me bashkësorti dhe nuk e për shumë të gratë e Kazanovës, ne patëm një që puno, që interpretuam bashkë për të parë, s'ken patëm një kimi shumë të mirë, u morëm dhe shumë mirë, po, s'kenike, s'kenike, po, s'kenike vlasë.
që kështu na funksionoi shumë mirë edhe në skenë, se ndodhet edhe që nuk të funksionon, në nuk është atë. Se nuk rikam dot po. Duke ju njohur sidomos Indritin edhe kam përshtypjen që ti je më i ëmbël. Kjo është përshtypje. Se ndonjëherë këto të kundërta të rriqen, nëse më fal. Si po dishim të dy njësoj. Ka edhe një lloj punojë të diabetit. Këto të shadila, domethënë, ka edhe një lloj kompromisi që bëhet gjithsesi. Që ku ti të dominoj dikush ose të apo në teatr e ke fjalën në profesion. Unë kam një çanërisht e ketë mundi se ka qenë një jo ja ta them tej një projekt shumë i madh ai prandaj me shumë artistë të gjithë shumë të njohur. Domethënë edhe dy gjela për gjithësi, dy gjela është çik i vështirë që të komandojnë dhe unë hyte gjela. Ati e gjeli, hyte gjela. Hyte gjela, nuk thash jam unë gjeli. Po ne të mundin e ndam, pra pjesën e tavolinës se drejtova unë, le të nisha unë ajo. Kurse pjesën e mizanskenës, mizanskenës e tutje, pjesën e dytë e drejtojnë drejtë, se nuk mund të drejtojnë do dy vetash, pa mundur, dhe më thënë. Dhe bëm këtë ndarjen. Po gjithsesi, dhe pse u bë kjo ndarje, gjithmonë, dhe kur drejtojnë tavolinën, ishte Indriti, backupi, ne konsultoheshim bashkë edhe në mizanskenë. E njëta gjë, pastaj unë shquam për promocionin e çdo vënje që bëjmë në skenë, unë merrem fuqishëm me marketingun, me PR-in, me promocionin. Që është thjesht pak sepse bie të bësh shumë gjëra njëkohësisht, se ti je edhe aty, ti je edhe. Megjithatë, ndoshta nga brenda është marketingu më i mirë i mundshëm që mund të vi dhe vetëm për marketingun se të kishim një shans. Por edhe të shpjaktë të shpëruar që unë po themi nuk dukem fare vizualisht pak ka shumë pjesë të parë të marketingut, sidomos të fillime të veta, i ka bënë Artani Mami. Ah, Artani Mami. Që kështu dhe aty, për shumë unë jam mbas marketingut, le të themi të shpjaktë. Një shfaqje që gjajnë dje kur edhe ajo. Art, një formë arti është dhe marketingu. Po, po, absolutisht. Të qasat. La Babysitter është një vepër komedi, në saktë që komedi me nota absurdi. Me nota absurdi, për herë të parë interpreton aty me Gens Fulla dhe Luiza Xhuvani. Më tregu pak një kënaqësi shumë e madhe, kur më propozoi Vasiani, madje edhe me Vasianin punoi për herë të parë si regjisor aktor. Do të kemi që në anën e kundër që ishim te Edmondi ku Vasiani luante Luana do Bergerac. Kur më propozoi sigurisht që un kur më tha emrin e Lizës, ishte një nga arsyet që un me thashin po të madhe, dhe më thënë, se sigurisht nuk djepet mundësia të punosh me këto aktorët e mdejnë të mirë, që tash më kanë ngelur dhe shumë pak, dhe më thënë, ata që janë aktiv, që kështu tash pon me njerë. Pasa kur bashkan gjithë e Genci projektit, edhe kjo ishte... Shukimi me Genci. E ke pasur pedagog? Po, kam pasur pedagog. E mbaj mend që ke pasur pedagog. Që dhe luaj merë pasere me këtë pedagog në zënës, luaj me dhe tani gjatë provave, po kemi shkoj maj që mirë, do më thënë edhe dje, e thash më zëtë lartë që jam vërtet me fatë për dy partnerët, edhe për Gjensi sidomos që kam punuar pak më gjatë, se kemi komplet gjithë aktin e pare, kam vetëm. Sa që faqin numëroni në vitë, pak a shumë? Unë nuk i numëroj fare, nuk e di fare. Sa shfaq e kam vënë, nuk jam gatoj që numëroj të vënë. Jam jo, dhe një nuk e kam përsi një duat dalë një pytje e dytë, por pak a shumë. Por le të themi, vjetë ka qënë a i viti ku unë kam punuar më shumë. Le themi, kemi pasur rol të ndrajinat e verit e martesa, këtu kanë qënë rivënje në fakt. Okay. Po gjithës si dhe rivënje du në kone vetë për... Pa, është një formë kemi pasur Macia me Kicho London, kam pasur me Gzim Kamen, një pjesë përparim Kabo, si pjesë shqiptare. Ta shikim, kam pas gratë e Kazanovës, 5 role kam pasur vetëm vjetë. E pas edhe Edmondin? Edhe, po edhe Edmondi ishe rivënje, se Edmondi ka pas premierën e veç. Po 6 vjetë. Atu si regjizori, 2 regji dhe 5 role. Tani vinë të pytja të dytë. Ju, në basi kalon nga një rol të këtjetëri. Ju ngelet, do mos do shmërish diçka. Ju mbetet diçka. Nga roli. Pytja ime është kjo, do më thënë, që nëse këtë punën do të bëjmë për 10 vitesh, 20 vitesh, se ku e di unë, dhe marim nga pak nga gjitha. Ato rrinë aty dhe dalin her pasere, i ngelin artistit karakteri i rolit, e merë në jetë me vete dhe her pasere shëqeron, apo shkëputët që mëme. Këtë ndodhë pa dashë, përshumë, ja, me la Babysitter, përshumë, skena që unë më ndodhin aty në skenë, pa dashë, më vinë të këshu, si instiktive, ti kryoja dhe në shpi, bejnë dritin për të parë një këshu si reagim, ose si do isha unë sa më konkrete, do më dhaj, do më shkondo, kjo me vërte e ka, apo... Po bën shaka, për shumë, aktori eksperimenton shumë me këto, kupton, nuk ti nuk e ndan do të me këthik 100%, sidomos ato 2-3 muajt kur ti punon për kryimin e rolit, se në momentin që ti pasaj e kryon dhe le temi e vullos,
Lë gjurmë ajo pastaj te ty. Po jo, gjurmë nuk do thoja, që lë se paktën unë nuk kam provuar këto dramat e mëdha, nuk kam luajtur pjesë të forta për shembull. Siç më kisha ai me Luli Bitri thotë, ka luajtur, kishte luajtë Ivanovi dhe tha dal me trauma, domethënë nga vepra dilte e lodhur, madje pinte edhe qetësuar aq shumë e përjetonte rolin që i ndodhte në skenë. Unë kam pasur fatin të luaj komedi. E preferoj shumë komedin që kështu. Dhe në qoftë se ka lëngjum të mira, lëngjum humoristike. Roli jot i preferuar apo nuk e ndan dot? Nuk është se kam një rol të preferuar, por pakun e veçoj më shumë nga gjithë ëndra Jena te Vere. E kam luajtur 3 herë, se Driada ka rivën 3 herë ëndrën e Jena te Vere. Domethënë nga që është një rol që kam gërmuar gjithë fëmirin time, e kam futur te Paku, edhe ka dal Paku dhe Paku fundi që u vute amfiteatri, urmë i priti jashtë masë shumë. Këto zonjat e rënda, këto kështë nuk është i kam shumë qef, që janë kështë role me komedi, me aktivitet shumë të madhë, i kam shumë për zemër dhe jemë në vinë shumë. Ok, po të kë pjesë e regjisë, cilat janë pjesët që t'joshin të vetë si regjizore dhe që kërkon të hyrshë dhe t'hullum të oshin? Tani të pjesë e regjisë, si regjizore kemi një mision shumë të madhë, mua më përqin shumë... Fletë numërin shumë nëse fletë për vetë? Kemi, jo, kemi, do më dhe regjizore të vetë, zgjo regjizore ka këtës i mision. Do më dhe në duhet të vëmë pjesë që ngrinë pytje shumë të mëdha, nuk më të vëmë pjesë tjesh për hirë të humori, do më dhe nuk të nuk e bëjdojt, që të vëmë një pjesë për hirë të komedizë dhe të rasin publik, edhe të bëjmë aty të sa skeqës, a gjëra unë nuk hy përkas, do më këti grupit të regjizorve, unë i përkas grupit të regjizorve që pjesët pa tjetër duhet të ngrinë një pytje dhe publiku kur të dali... Jo mesaj, të ngrejnë pytje, se unë nuk jam dhe regjizori që duat të japë mesaj, duat të ngrejnë pytje dhe publiku të aziti vetë. Do t'i desh pa qartë, le t'a marrin me vetë. Të aziti vetë në basit, po ama pytje duat të ngrejnë kjo shqillimi që regjizori. Do veqoja familjen totë, që ka qenë një nga veprat e mja më të dashura, dhe ka qenë një dramë vërtet me nota komike shumë e fortë. Pasta Edmondin, pasta kam bërë dhe dashuri me Xhokushe, dhe ajo ishte një dramë, komedi dramë familjare, dhe ajo me nota shumë. Për të folur për autorët bashkohorë të dramaturgjisë, cilët nga ta mendojnë që ti intrigonë edhe e shikonë si, po themi dramaturg shumë interesant, nuk flasim shqiptarë të huaj sigurisht, që mendojnë që mund të cili këto lloj shfaqjesh që ti i do. Unë kam bërë një pjesë së fundmi, Tagun, para 2-3 vjetësh të bashkë me Hoxhës, komedi, që kemi bërë një punë laboratorike 2 mujore, bashkë me bashkimin, bashkë me trupën, për ta zhvilluar. Ka qenë një trup shumë e bukur dhe ishte një shfaqje që funksionoi mjaft mirë, e krahasuan me Pallatin 166 nga suksesi dhe nga të qeshurat, edhe ishte 8000 shfaqje sold out, po fatkesisht u mbyll për herë të problematikave që pati me... Do më të nëshin vepër që për mendimin tim duhet të ringrije dhe duhet të teatri kombëtar duhet të rivëri, sepse është një pjesë e pa konsumuar dhe është vërtet keqë. Ka pasur shumë batuta, vërtet. Dhe me fiksuar, dhe do të djel jam në teatr, edhe që të djel. Edhe ti, papa. Në kejtë në raportin me teatr. Mua e para është muzika, e dyti është teatr, e kam mëmur pak, treti është kinemaja. Jo, këpës plëci, arritë të shohë 2-3 shfaqe në vit, sepse nuk arritë do të shohë më tepër për faktin se në që jemi çdo ditë në punë, bas dite, në duhet pak kohë për... Të djelën, se djela është pak si depresive dhe të atë është... Pastaj vinë të atë. E mirë, është e vërtet. Tani, Andja, në momenti që edhe regjizore dhe aktore, në një pjesë ku ti e aktore, e ke atë tendencën për t'i futur pak... Për të futur pak nga Andja, ose për të futur pak turinë. Që i kjo ka ndodhe për të mjerë, dhe këtë nuk po pëlqen të bëj. Të regjizore aktore nuk po pëlqen të bëj. Sepse nuk është shumë e vështirë t'i bështë të dyra. Kushtoni, a fedoja di shumë i është e shumë e vështirë. Ti nuk e kontrolon do të vetë. Nuk e kontrolon do të vetë. Në këtë rast kisha i ndritin që më ndimonte dhe pastaj unë i ndritin dhe Rozin. Ligjë nuk nisi fare kështu, unë nuk do isha fare pjesë aktoreve, për s'po ndodhi diçka rrugës, si unë në detyrova të bëja rolin. Po dhe doli shumë mirë, nuk e mendova, kam rolin për 8 ditë. Po duke që se unë kisha punuar një muaj me atë, kisha shëdia shumë mirë, karakterin, veprën, po thuaj se teksin e kisha të asimiluar, se ka regjizori këto, kushtoj që unë më bëndo njërë. Sa ko ju merë një tekst? Një vepër, po, një vepër e thjesht, po të punosh, një komedi e thjesht, po të punosh për ditë, mund të nxjerrësh për një muaj e gjysmë. Po unë mendoj që një muaj gjysmë është minimumi. Dhe sa faqe më shumë i përmëndesh për një muaj? Se jam shumë e fiksuar me Edmondin. Sepse ka tekst, ka aktorë shumë të mirë që janë futur në ca le që kanë interpretuar disa role brënda shfaqesh. Po i keni nxjerrë nga
nga karakteristikat e veta, se cilin nga aktor, dhe më thëmë, prandaj unë mendoj që ajo është një vepër që dalon nga të tjera. Prandaj pyes. Një regjizor i mirë ditë gërmojtë, sa punë është bërë për ta. Edmondi ka pasur shumë peripeci, ka filluar në 2020 në kulmin e pandemisë, na erdhi një urdhë që duhet fillonte shfaqja, e filluam në tetor dhe u përfundua diku nga fillimi nëntorit sepse pothuajse e gjithë trupa u smur me COVID. Lëvizë që bëri një aksident. Pastaj u rikthyem në qershor. Pra pasi punuam një muaj gjysmë, rikthyem në qershor, punuam prap. Pushuam, rifiluam prap në shtator për ta nxjerr premierën në tetor dhe mbas faqes së katërt ndodh aksidenti lulit kundër pre. Pastaj rifiluam prap në mars, po Edmondi kërkon për zëri fillim, kërkon minimalisht 2 javë prova. Së zhvetloi vetë. Ka qenë shumë emocionues fakti që ishte vepra e parë më duket pas pandemisë, që shkuan njerëzit ulën në teatr, ishte turbina, ka qenë një fest. Dëshira e jashtëzakonshme. Ka qenë edhe madje ne bëm që aktorët duart drejtisë publikun. Ato të katër shajit e para i thonin publikut dashur, mirë se na erdhe, na mori shumë mall, një duar dërgite për ju, dhe aktor duar dërgise publikun dhe ka qenë një moment vërtet shumë emocionus. Emocionet bukra, shfaqjet bukra, momente për të mos u harruar, janë teatrë. Në teatrë, kush i mban kalamajt këm hapë? Tani, nga Vjera. Zakonisht, gjithmonë falënderimet e mia ka nisur me Vjerën dhe me mamin. Okay. Po këtë radhë falënderimi im do të nisi për djalin e madh. Që kujdeset. Që ai është kujdesur vërtet jashtë pas shumë për djalin e vogël, pa lënë më njëan dhe mamin e Vjerën, po djali i madh të radhë na ka ndihmuar jashtë pas shumë gjithë familjen. Të kam thënë që kur ke dy është më mirë. Është më mirë. Po ti vjen atë i mërshtesh. Ai vogli ka shumë qejf. Ambili, kështu, duhet ta ngacmojmë që të vi, se tani është në këtë fazë, në viti parë gjimnaz, është eksperimenton. Ma ai sa ka parë në shtëpi ai role, letra, në logje me letra. Ka të në marrë dërëte. Indriti, ose më mërzit. Jo, Indriti më duket ma një njëri shumë i drushëm, nuk e zidi nëse është vërtet kështu, kaj sa duke. Jo, shumë i qërë. Shumë. Indriti ka shumë pak shpërthime në martënin tonë, 22 vjeçare. Por ato shpërthime? Kuja kam qëndur unë këtu të uaja, thuaja. Por ato shpërthime, ama? Këtë ka thyrë pjata, vilxana. Artete? Ishe batut e shi në flashë. Sa këndije. Po ta dini që jemi qifte që zihemi më shumë, që këshu... Po prandaj shumë shumë. Prej ti e rezikë. Sigurisht, yeah. Gratë. Po ju dëgjo, po Lore, mi se unë kam në punë, ai ti ngre nervat me qetësi, po Lore. Po mua nuk më ngrin. Jam si Luisi. Dalloja të provokimin. Nuk e ha provokimin. Në fakt, mua më vjen shumë mirë që ishe këtu sot, e para sepse ke gjithmonë gjëra shumë bukura për të thënë për pjesën e shfaqjeve, po dhe për veten tënde ishte shumë mirë të dëgjoni më. Shumë faleminderit. Mund të bëj një thirrje për La Babysitter sot. Po, që vazhdo. Shtunën dhe të dielën në orën 19:00 te teatri eksperimental. Edhe pastaj javën tjetër në Korçë, pastaj mbas dy javësh prapë te teatri eksperimental. Që ty ja shpjegoj pak, teatri eksperimental ndodhet aty ku është Art Turbina, është salla. Është e njëjta gjë, po, vetëm se që është e njëjta gjë, mos ngataroheni se ka qenë dikur diku tjetër. Dhe megjithatë duhet vënë në vëmendje që ka dhe superaktor siç e tham, pra Gent Fuga, Alvisa Giovanni, kemi Andian. Ja vlen të kaloni një fundjavë të këndshme duke qeshur, pse jo? Shumë faleminderit. Kënaqësia ishte e jona. Mirë. Ne do të lëm tani Andja të ikësh në detyrat e tua. Do të shkojmë në hapësirë publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë ku dhe Sara kanë qenë vetveten. Dhe do të flasin. Për jetën në çift do të flasin, për jetën në çift. I ka ftuar Anajdi sot. Rikthehemi pas pak.